الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده فيلمش فالندرم الله سبحانه وتعالى باقي دم شيرا تشوفشم محمد صلى الله عليه وسلم familjen e tij të ndershme, shokët e tij besnik, si dhe mbi të gjitha ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Padyshim se koha në të cilën ne jetojmë është një kohë në të cilën ka shumë çrregullime të ndryshme në shoqëri, çrregullime individuale të njerëzve, edhe çrregullime dhe fesade të ndryshme në shoqëri. Ka ardhur një kohë për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lajmëruar në hadithe edhe ka thonë se ka më ardhë një kohë në të cilën njeri u të cili e thotë të vërtetën i thuhet gënjeshtar. Edhe gënjeshtarit i thuhet i vërtet edhe besnik. Ka ardhë një kohë ku nuk çmohet dituria, nuk çmohet leximi, nuk çmohet shkenca. Ka ardhë një kohë ku mungon kodi moral, s'ka kod moral, ku amorali quhet i civilizum edhe i përparum, ndërsa të moralshmit quhen radikal, quhen të prapambetur e kështu me radhë. Ka ardhur një kohë kur okupatori quhet çlirimtar, ndërsa çlirimtari quhet zullumqtar. Po ashtu ka ardhur një kohë ku të rinia, në përgjithësi të rinistat, breng kryesore janë rrjetet sociale, se çka thonë, çka bën e kështu me radhë. Edhe tek rinistët, si fatkeqësi më e madhe gjatë ditës, çka mund t'i ndodhë atij është që të ngel pa bateri të telefonit, se s'ka mundësi për disa minuta apo për disa orë të shohë se çka është duke ndodhur nëpër rrjetet sociale, se kush ka martu, kush ka thonë, kush ka bën e kështu me radhë. Po ashtu jetojmë në një kohë ku vajzat e reja presin një zbulim, revolucionar. Jo zbulim revolucionar në shkencë, po ndonjë zbulim revolucionar në kozmetik. Për shembull zbulohen makiazhe të cilët nuk zbehen. Pra kjo është, këto janë pra disa problematika që ndodhin në shoqërinë tonë. Padyshim se të gjitha këta dukuri të cilët ndodhin përreth nesh janë rezultat i largimin nga feja Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe janë rezultat i bërjes së gjunaheve të vazhdueshme. Pra atë rreth cilës ne do të flasim inshallah në këtë ligjeratë është se do të flasim disa fjalë të shkurta rreth një sëmundje e cila i kaplon shumicën e njerëzve apo thonë më ndryshe i kaplon gjithë njerëzit, pa marrë parasysh çfarë kombi, apo çfarë gjinie, apo çfarë feje. Të gjithë njerëzit bien në këtë smundje, dikush më pak, dikush më shumë, dikush shkon edhe në humbjen më të madhe, e cila është bërja e shirkut. Pra kjo smundje, për cilën ne do të flasim, nuk është smundje trupore, por kjo smundje e ka emrin gjuna, mëkati. Pra bërja e mëkateve e cila e sëmun zemrën e njeriut dhe vazhdimisht e dopson derisa ajo zemër vdes. Pra cekëm se s'ka njeri i cili mund t'i largohet gjunaheve në përgjithësi. Pra ato edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot në një hadith, kulli ibni adamu khatta, të gjithë bijtë e ademit janë gabimtar, wa khairul khatta'ina tawwabun, mirë po gabimtarët më të mirë janë ata të cilët pendohen. Pra ka njerëz të cilët pendohen tek Allahu subhanahu wa taala. Mirë, po ka njerëz të cilët thonë, pse të pendohem unë prej gjunahit që e kam bë, kur jam i sigurt se prapë kam me vepru gjunahin e njëjtë. Dhe në këtë mënyrë, ky njeri i cili nuk pendohet, vazhdimisht bën gabime, bën gjunahe, bën mëkate të ndryshme, derisa kjo bërja e gjunaheve i bëhet gjë normale për cilës ai nuk pendohet. Edhe i sheh pasojat e këtyre gabimeve në jetën e vet, në jetën e dashurve të tij, në jetën e bashkëshortes, në jetën e prindve tu, në jetën e edhe në jetën e fëmijëve tu. Pra Allah subhanahu wa taala mund që ta dënojë njeriu në forma ndryshme.
Pra ka mundësi që të dënoj ti personalisht, ka mundësi që të dënoj ti në përmjet fëmijëve tu, edhe ka mundësi që të dënoj në bashkëshorten tënde, edhe ka mundësi të dënoj edhe në pasurinë tënde. Pra dije se pasuret e mukateve, pa dyshim se kanë me të godit. Ka me ardhë pasojat, kanë me të ardhë pasojat e gjunaheve të cilat i bëjmë. Pra kanë me në ardhë, ose në këtë dënjo, ose Allah subhanahu wa ta'ala ka me në nxjerr ato, edhe kemi me u pastru për atyre gjunaheve në ditën e kiametit. Thot njëri prej të parëve të devotshëm, thot, i shoh pasojat e gjunaheve të mija edhe në sjelljen e bashkëshortes time. I shoh pasojat e gjunaheve që i kam bo, edhe në kafshën të cilën e përdori për transport. Pra ki person e ka hetu se diçka ka bo ndo një gabim, e ka po asë në qofë se kafshët të cilën e ka përdori për transport, nuk ka hetë si duhet, apo ka bo diçka, e ka po edhe e ka kontrolu vetën e vetë dhe ka thonë, më zvalune, kam bo ndo një gjuna për këtë vepër dhe cilën është duke të marrë ta si pasoj e ati gjunaj të cilin e kam bo para prakisht. Pra po ashtu, Allah subhanahu wa ta'ala ka mundësi që të dënoj edhe në përmjet fëmijëve tu. Po ashtu, ka mundësi që të dënoj edhe me atë pasurin të cilën e ke fitu me djërës. Pra atë pasurin të cilën e ke fitu me djërës, ka mundësi Allah subhanahu wa ta'ala të ta marrë edhe të ta humbë për një qast. Edhe ka edhe mënira ndryshme me të cilët Allah subhanahu wa ta'ala i pastron njerëzit prej mëkateve, po ashtu, edhe i dënon njerëzit për mëkatet të cilët i kanë bënë. Ne thamë se mëkatet e kanë efektin e tyre negativ në jetën e njerëzit. Pra cilët janë këto efekte negative dhe do t'i përmendim ato efektet negative më kryesore të cilët i kaplojnë njerëzit në shumicën e rasteve. Prej e para është se Allah subhanahu wa ta'ala ja ndalon atij personit që ai përfitoj pasuri, të përfitoj dituri e cila konsiston në njohjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ai i cili bën gjunohet vazhdueshme, ai privohet prej përfitimit të diturisë e cila ka të bëjë me njohjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra s'ka mundësi një person i cili është vetëm gjunaqtar, bën gjunohet vazhdueshme, s'ka mundësi që ai person të mësoj diçka pak më tepër për fejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra kjo është për shkak se dituria e njohjes së Allahut subhanahu wa ta'ala është rruga për xhenet, dritë të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e lëshon në gjoksat e besimtarëve. Ndërsa mëkati e shuan këtë dritë që Allahu subhanahu wa ta'ala e lëshon në gjoksat e besimtarëve. Përmendet Imam Shafiu, Allahu mëshiroft, kur është ulur përpara mësuesit të tij, Imam Malikut, Imam Maliku e ka hetu talentin e Imam Shafiut rahimahullah edhe mençurin me cilën ai është dallu prej nzonzve tjerë, edhe i thot Imam Maliku, i thot Imam Shafiut, unë e shoh o Imam Malik se Allahu ta ka ndriçuar zemrën tënde me dituri, pra mos e shuj këtë dritë të diturisë me mëkates. Pra ne sot shohim përreth nesh se ka shumë njerëz të cilët janë me fakultete, janë me doktoratura edhe janë me magjistratura, të cilët janë dëshmi se ai person ka dituri të caktuar në atë lëmi, x lëmi, çfarë do qoftë. Mirë po sa i përket diturisë së njohjes, dispozita të Allahut subhanahu wa ta'ala, ai është ignorant. Dikush mund thotë, po ka shumë njerëz fetar të cilët bëjnë mëkate, ata kanë një uri për fejnë Allah subhanahu wa ta'ala, pra bëjnë mëkate. Ne themi, ashtu si që ka thonë edhe Aliu radhiyallahu anhu në një fjalë të tij, ku thotë, dituria e njohjes së fesë Allahut është dilloje, diturie e cila është vetëm në gjuhë, diturie e cila është vetëm në gojë edhe në gjuhë, dhe kjo diturie në ditën e gjikimit ka me qenë argument kundër atij personit. Edhe lloj ditë i diturisë është diturie e cila është në zemër edhe në praktik, dhe kjo është ajo dituria e dobishme. Pra kjo ishte pasoja e parë e cila rrjedh si rezultat i bërjes së gabimeve apo mëkateve të vazhdueshme. Si pasojë ditës se Allahu mëkatarit të vazhdueshëm ja ndalon furnizimin,
ja ndalon riskun. Edhe Allah subhanahu wa taala atë person e sprovon me varfëri, e sprovon me skamje. Pra, ashtu si që është devotshmëria, takvallëku një gjë me cilën njeriu ka mundësi ta fitoj bekimin Allahut subhanahu wa taala. Pra, devotshmëria është një gjë me cilën Allahu subhanahu wa taala i jep një njeriu të pasuri, edhe në atë pasuri e bekon. Pra, e pam te kjo fjalë, te kjo fjali që e tham, i përmendëm dy komponente. Ato ishin se Allahu të jep pasuri edhe t'jep bekim. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të cilën e transmeton Ahmedi rahimahullah, njeriu t'i ndalohet furnizimi për shkak të një mëkati që ai e ka bërë. Po fakti se ne shohim shumë jo besimtar, jo musliman, të cilët nuk e besojnë Allahun dhe kanë pasuri. A është kjo argument? A është kjo argument se ata janë rrugën e drejtë dhe se ata janë të devotshëm? Pa dyshim se kjo nuk është argument. Furnizimi dhe begatia nuk është që njeriu të ketë miliona euro apo të ketë shtëpi edhe automjete. Për furnizim edhe begati është që njeriu ta ketë furnizimin e mjaftueshëm për një natë edhe për një ditë. Edhe t'i ketë të plotësuar me nevojat kryesore që i ka ai edhe familja e vet. Pra muslimani në përgjithësi është i rehatshëm. Ai kur bie të flenje është i rehatshëm. Nuk atë personin i cili është i rehatshëm, pra besimtari i cili në këtë çështje është i rehatshëm, ai kur bie të flenë ndoshta e zën gjumi për disa çaste, për disa sekonda, për shkak se ai e ka gjoksin e rahatuar me caktimin e Allahut subhanahu wa taala edhe me riskun. Mirë po, nga ana tjetër ka njerëz të cilët janë të prekupuar me mbledhjen e pasurisë. Mirë po, Allah subhanahu wa taala nuk u ka dhënë atyre begati. Pra i ka dhënë pasurinë, ndërsa nuk i ka dhënë atë komponentën e ditë. Pra Allah subhanahu wa taala nuk e ka bekuar pasurinë atij. Pra ky person i ka mundësi që të mbledh pasuri, mirë po s'ka mundësi që ajo pasuri ta ngop atë personin edhe ta bëj të lumtur. Pra ky person është çdo herë në depresion, është çdo herë në stres, edhe çdo herë është i trazuar. Për atë edhe ne çuditemi kur shohim ndonjëherë apo kur dëgjojmë lajme, zakonisht kur e shohim se filon artisti ka bën vetvrasje. Tu e pat parasysh se ai ka pat miliona, ka pat pasurinë e dunjos, ka pat diçka e dunjos që i ka munguar atij. Mirë, po prapë çka ka bën? Ka bën në fund vetvrasje. Pse kjo ndodh kështu? Kjo është shumë thjesht për shkak se kur njeriu e ka në zemrën e tij frigën nga Allahu subhanahu teala, edhe shpresën në ato, ai është i rehatshëm. Edhe mbështetet plotësisht në Allahun subhanahu wa taala, ndërsa kur në zemrën e njerëzit mungon friga për Allahun subhanahu wa taala, në zemrën e tij futen shumë gjëra tjera të cilat e bëjnë atë person që ti doj ato gjëra ashtu siç meriton të duhet vetëm Allahu subhanahu wa taala. Për ato edhe ka ardhur në surën Al-Baqara një ajet ku Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka billah", dhe ka për njerëzë të cilët i duan zotrat e vet ashtu siç duhet të duhet Allahu subhanahu wa taala, ashtu siç meriton të duhet Allahu subhanahu wa taala. Pra ka njerëz të cilët e duan pasurinë e vet më shumë se sa Allahu, ose e don pasurinë e vet më tepër se sa Allahu, ose e don familjarët e vet më tepër se sa duhet ose meriton që të duhet Allahu subhanahu wa taala. Pra nëse zemra e njeriu mbetet pa dashurinë edhe pa frikën Allahu subhanahu teala, në vend të asaj do të vinë shumë gjëra tjera, siç është dashuria për pasuri, shtëpi, vetura, ndonjë femër e kështu me radhë. Dhe kur ki njëri humb diçka prej kësaj që ka pasur në zemrën e tij, s'ka mundësi që ta mbush azbrastir dhe zemra e tij mbetet boshe. Edhe në shumicën e rasteve, si e tham edhe më herët, shumicën e rasteve kësaj lloj njerëz shkojnë taj opsioni i ditë, për shkak se s'ka opsion tret, pra bëjnë vetvrasje ose çmenden ose bien depresion edhe në smundje të ndryshme psikike. Ndërsa ai person
i cili e ka Allahu subhanahu wa taala dhe dashurinë ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam zemrën e tij, nëse ati i humbet diçka prej kësaj dunjaje, prapse prap ai është i rahatshëm. Edhe nëse i vdes dikën i familjari ati, prapse prap ai është i rahatshëm, edhe i pajtuam me kaderin e Allahu subhanahu wa taala, me vendosjen që ose me zgjedhjen që Allahu subhanahu wa taala e ka bon. Ki person është zemra ati është mbushur me bindjen dhe Allah subhanahu wa ta'ala, edhe në qoftë se ky njeri ndjen dhimbje edhe pikëllim, kjo pa dyshim se është gjë normale që të godes edhe besimtarin, mirë po në raste të mërzis edhe në raste të brengave, ki person nuk ju kthehet barnave të ndryshme përqetësim, nuk i kthehet alkoolit apo drogës, por i kthehet Allahu subhanahu wa taala, i kthehet librit të Allahut, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, me të vërtet me dhikrin e Allahut, me leximin e Kur'anit qetësohen zemrat. Pra, po ashtu i kthehen edhe namazit, i cili është një formë që qetëson njeriu. Për ato, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Bilalit radhiyallahu anhu, erihna biha ya Bilal. Pra Bilal, thirre i kametin, edhe na rehato me namazin. Pra kjo po ashtu namazi llogaritet për gjërave të cilët i japin qetësi shpirtërore njerëzit. Kjo që u tha, pra një krahasim të cilën ne e bëm mes muslimanit edhe jo muslimanit, ku muslimani i kthehet Allahu subhanahu teala, ndërsa jo muslimani i kthehet gjërave tjera të cilat ai gjen prehje edhe rahati. Kjo që u tha, padyshim se është një fakt i njohur mbar botror. I sheh shtetet se ku jetojnë muslimanët, me të vërtet në ato shtete ka shumë pak ose as pak vetvrasje. Ndërsa nga ana tjetër i sheh se shtetet jo muslimane, siç është Japonia ose Norvegjia apo Suedia, ku çështja materiale e ekonomike është maksimum. Pra popullata në përgjithësi ka të gjitha kushtet e jetesës. Pra nuk ju mungon diçka për sa i përket të mirave të kësaj bote, i sheh se këta shtete janë që më së shumti vuajnë nga vetvrasjet e ndryshme dhe nga smundjet psikike. Kjo tregon se muslimanët, edhe pse ndoshta në duart e tyre nuk është pasuria e kësaj bote, por muslimanët kanë një gjë e cila është më e shtrejt edhe më e çmuar se sa pasuria. Ajo është pasuria shpirtërore edhe vlerat njerëzore me cilët veçohet Islami, pra me cilët veçohet feja Allahut subhanahu wa taala. Pra këto janë komponentat bazë të një shoqërie, të çëndosh. Një shoqëri e cila nuk posedon pasuri shpirtërore edhe vlera fetare dhe nuk posedon vlera islame njerëzore, padyshim se një shoqëri e tillë është në dekadencë dhe shkon për në shkatrim. Pra kjo ishte, të cilën ne e tham, ishte edhe pasoja e dytë, ndërsa si pasoja e tretë, si rezultat i gjunaheve që njerëzit i bëjnë, është se fakti se ai i cili bën mëkate në mënyrë të vazhdueshme i ngushtohen punët në çdo anë. Ndonjëherë e ke pa ose në veten tënde, ose te dikush tjetër, tek njerëzit të cilët na rrethojnë neve. Thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Edhe kush e ka frikë Allahun, pra kush është i devotshëm, yaj'al lahu makhraja. Allahu subhanahu wa taala ati i bën rrugdalje, "Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib," dhe ata e furnizon prej nga nuk e pret ai. Pra Allah subhanahu wa taala, një person që e ka frikë Allahun, Allahu e furnizon nga nuk e pret ai. I vjen furnizimi, i vjen pasuria nga anë të ndryshme. Pra kjo po ashtu është prej shenjave të devotshmërisë. Ndërsa e kundërta e këtij ajeti të cilën e tham, është ai njeri i cili nuk ka frikë Allahun, Allahu subhanahu wa taala atë personin nuk e furnizon dhe nuk i bën rrugdalje prej problemeve të përditshme. Pike 4 është se mëkatet janë si zinxhir. Pra nëse njeriu e bën një mëkat, ai mëkati
e krehën edhe mëkatin tjetër. Pra në qofë se e ke bon, sot një gjona matë vogël. Ki mëkati, të ne sërmen, ka me qutë a bësh një edhe një mëkat tjetër. Po ashtu kjo vlen edhe për veprat e mira. Në qofë se njeri ju bon një vepër të mirë, pa dyshim sa jo vepër e mirë, ka me nëzit atë personi që ta bëj edhe një vepër tjetër, edhe një vepër tjetër mirë. Për shembol, është agjerimi i muajt Ramazanit, si për shembol. Në qofë se njeri ju agjeron muajt një Ramazanit, edhe inshallah ka pat agjerim të pranushim të kalosë më në të ala, prej shenjave se Allah ja ka pranu këtë agjerim, është që ti agjeroj 6 ditët e cilët që vjanë pas Ramazanit, pas përfundimit muajt të Ramazanit. Pra edhe bërja e gjunave o si kur zi zinxhirë. Një gjuna e tërheq mbas edhe një gjuna tjetër. Po ashtu, si pasoj tjetër është se bërja e mëkateve, aludon se robi nuk e përfil Allahun subhanahu wa ta'ala. Normal, nuk themi për, edhe pse kjo, të kjo qështje dalojnë njërzit, ka njërës të cilët nuk e përfilin Allahun subhanahu wa ta'ala, as pak, edhe ka besimtarë të cilët bëjnë gjunahe, edhe i brend dërgjegja, apo i brend prej brenda, a imani të cilin e kanë. Pra, e shea për shembull, ka shumë njërës të cilët kur janë në punë, ose kur ka ndonjë mbikëqyrës në punën e vetë cilën e punon, ai padyshim se do ta krijë atë punën në atë mënyrën e cila është më e mira. Mirë po, nëse ki person, ki punëtor vetmohet, edhe nuk ka ndonjë mbikëqyrës mbi veten e vet, çka bën? Ki personi s'do ta bëj punën as pak si duhet, ose do ta bëj punën, si thon në vendin tonë, do ta bëj punën shkeleshko. Pra, edhe njeriu i cili nuk e llogarit se ka një mbikëqyrës të cilin nuk e zin as gjumi, të cilin as nuk e ka plan kotja. Pra në qofë se njeriu e ka parasysh se sytë Allahut subhanahu wa ta'ala e mbikëqyrin atë person, atëherë edhe kur bën gjunohe, do ishe mendu djerë. A ta bëj këtë gjunohin, a mos e bëj. Edhe unë nëse e bëj këtë gjunoh, kujt i bëj këtë gjunoh? Pra ta edhe thot njëri prej djetarve të herë, shumë thot, mos e shikoh se sa i math është gjunohi, po shihe se kujtja ke bo ati këtë gjunoh. Mos e shihe se ndoshta gjunohi është i vogël, mirë po kujtja ke bo ati këtë gjunoh. Ja ke bo këtë gjunoh më të madhit, Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, po ashtu si pasoj e gjasht e bërjes së mëkateve është, se bërësin e mëkateve, bërësin e disa mëkateve, jo gjitha mëkateve, Allahu subhanahu wa ta'ala e mallkon. Pra ka disa gjunahe me ne, duket se i kam përmend, një di ligjerata kam pat, dhe i kam përmend, në di ligjerata, një varg të gjunaheve të mëdhaja, e gjunahet e mëdhaja zakonisht, për bërjen e mëkateve të mëdhaja, Allah subhanahu wa ta'ala, i mallkon bërësit e tyre. Pra ka disa vepra, ka ardhën në shumë hadithe, në shumë ajete, ku përmendën disa gjunahe, ku Allah subhanahu wa ta'ala, kanoset edhe i mallkon bërësit atyre mëkate, si që është Allah subhanahu wa ta'ala e ka mallkuar atë grua që u përngjason meshkujve dhe ata meshkuj të cilët u përngjesojnë grave, edhe atë e ka mallkuar një grua, edhe ka mallkuar atë personi i cili bën tatuazh, edhe ai personi i cili dhe të cilit i bëhet tatuazhi, po ashtu edhe atë hadithe tjera të shumta ku Allah subhanahu wa ta'ala e ka mallkuar vjedhësin, e ka mallkuar pirësin e alkoolit, e ka mallkuar shfrizuesit e kamatës, i ka mallkuar edhe homoseksualet. Për shembull, ndoshta sot e pash edhe në lajme ishte se në Kosovë sot është bajtur parada e parë e homoseksualve e LGBT-s. Pra kjo është një gjë shqetësuese për cilën ne duhet të kemi frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, për shkak se këto gjëra ndodhin në rrethin tonë ku jetojmë, që ndodhin në Kosovë, po ndodhin edhe në vendin tonë. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala i ka mallkuar në hadithe ata të cilët e bëjnë veprimin e popullit të lutit, pra homoseksualet. E kemi pa, për shembull, se qeveria në Kosovë i ndalon hoxhallarët nga ligjerata, i ndalon të mbajnë ligjerata në për xhamia apo në për mbledhime. Ndërsa nga ana tjetër i lejon njerëzit LGBT apo homoseksual, i lejon
që ta shpallin një dukuri e cila është antinjerëzore, antihumane. Çka do ishte bë në qoftë se njerëzim martohen burra me burra edhe gra me gra, çka do ishte ndodhur? Një vepër e tillë është antinjerëzore, është antihumane. Është një vepër e tillë të cilën nuk e pranon logjika. Një vepër të tillë nuk e bëjnë as kafshët. Mirë po, e bëjnë disa njerëz të devijuar, të cilët Allahu subhanahu teala i ka mallkuar në Kur'an. Po ashtu, një aspekt tjetër i cili ka të bëjë me bërjen e mëkateve është bërja e mëkateve fshehtas edhe bërja e mëkateve haptas. Pra ka dallime mes njerëzve, të cilët i bëjnë disa mëkate në prezencë njerëzve, edhe në krahasim me disa njerëz të cilët i bëjnë mëkatet mirë, po nuk i bëjnë haptas. Pra bërja e mëkateve është dy lloje, bërja e mëkateve kur askush nuk din se e ka bërë këtë mëkat përveç bërësit të mëkatit dhe Allahut subhanahu wa taala, dhe bërja e mëkateve dhe shpalosja e atij mëkati në publik ose bërja e atij mëkati në fshehtësi, edhe më pas shpalosja e atij mëkati në publik. Ka njerëz të cilët bëjnë mëkate në vetmi, ndërsa nga ana tjetër dalin edhe lavdrohen me një vepër të shëmtuar, duke qenë krenar me atë vepër. Pra ky lloj ditë është më i keq se sa lloji i parë. Sepse ai që bën ndonjë mëkat në vetmi, Allahu subhanahu teala atij vetë se ja ka mbuluar mëkatin të cilën e ka bën. Edhe ndoshta Allahu subhanahu teala atë mëkat edhe ja falën. Mirë po, kur mëkatari bën mëkat haptas edhe krenohet me atë mëkatin, kjo paraqet një lloj mendjematësie ndaj Allahut subhanahu teala, edhe padyshim se është mospërfillje ndaj Allahut. Transmetohet nga Ebu Hurajra se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: kullu ummati muafan illa al-mujahirun. I gjithë ummeti im është i falur, pra të gjithë ummetin tim Allahu e ka fal, përveç se ata të cilët i bëjnë mëkatet haptas. Ose e bën mëkatin fshehtas, mirë po del nga ana tjetër edhe e publikon ata në mesin e njerëzve duke u krenu e kështu më radhë. Transmetohet prej Ibn Abbasit se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: kur në një vend bëhet amoralitet haptas, kur themi amoralitet ka të bëjë hin këtë zinajat, më thënë amoraliteti, marrëdhëniet intime të paligjshme, në këtë padyshim se hin edhe homoseksualizmi, pra kur bëhet amoraliteti një vend haptas, edhe përdoret kamata haptas, banorët ati i vendi e kam bërë për veten e tyre halal që Allahu ta donon atë popon. Thotë Allahu subhanahu teala në ajet në surën Al-Am: Kul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Thuaj, Allahu është ai i cili ka mundësi që të çojë tek ju dënim mbi ju ose nën këmbët tuaj. Kul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a, ose ka mundësi që juve t'ju bëjnë grupacione të ndryshme, wa yudhiqa ba'dhakum ba'sa ba'd, ashtu që secili grup ta shijojë te grupi tjetër ashpërsinë më të madhe. Pra këto janë disa dënime me të cilat Allahu subhanahu teala i dënon gjunahqarët. Thot Omer ibn Abdul Aziz: Allahu nuk i dënon të gjithë njerëzit për një gjunah të një individi, por nëse bëhet gjunah i haptaz, edhe të tjerët nuk urdhnojnë ka e mira edhe nuk ndalojnë prej të keqes, të gjithë e meritojnë dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Problemi i gjunaheve është se njerëzit zakonisht kur bëjnë gjunahe i zvoglojnë. Pra nuk e marrin bërjen e gjunaheve si çështje serioze. Për atë është edhe një thënie të cilën edhe shpesh e përdorin për ligjërata, ku njëri prej dietarëve të hershëm thotë: edhe mos e nënçmo gjunahin e vogël, sepse edhe kodrat edhe malet janë të bëme për guralecave të vogël. Pra edhe gjunahin që fëse janë të voglën, që fëse bëhen ato të shumëta, edhe ato bëhen të mëdhaja, si kurse kodra. Pra njeri u që është telun në gjunahe, gjdo herë
ndjen në veten e vet një farë lodhje të brendshme. Një farë një lodhje të cilën edhe ai s'ka mundësi që ta shpjegoj. Ose ndjen se ka një farë mungese mbrendi i vet. Në zemrën e vet ndjen se ka një farë zbrastire. Ose për shembullon shpirë atyre njerëzve të cilët i kanë gjitha mjetet për që jeni lumtur. Ka pasuri, ka familje, ka vetur, ka vend banim. Mirë, po prapë se prapë brendin e vete nuk gjen lumturi edhe nuk gjen rahati. Por këta njerëz të cilët janë të mbuluar me gjunohe, çdo herë i sheh se ata ndjejnë atë mungesën, po ashtu edhe është i egër ndaj njerëzve të cilët e rrethojnë. Pra bëhet i egër ndaj familjarëve të vet, ndaj bashkëshortes, ndaj fëmijëve të vet, edhe ndaj shoqërisë së vet. Pra mëkatari që është zhitur në mëkate, prej cilësive të tyre është se nuk e zgjeron rrethin e shoqërisë. Pra shoqërinë e vet ai nuk e zgjeron, por vetëm e ngushton. Kjo ndodhën për shkak se ai shpesh për çështje banale ka cafitet edhe zinhet në zonka të ndryshme me njerëzit që e rrethojnë. Zinhet fillimisht në familje, me të afërmit më të mëdhoj, të cilët i ka si bashkëshortja, prindët e kështu me radhë, po ashtu edhe hinë në zonka edhe me shokët në përgjithësi. Po ashtu ka një cilësi të atyre të cilët janë mbuluar me mëkate është se këta zonka zakonisht këta zënka të vazhdueshme e çojnë atë njeri derisa e ngushton rrethin e shoqërisë vet. Pra bëhet e izolon veten vetëm me disa njerëz të caktuar. Po ashtu mëkatari i zhitur në mëkate s'ka elan për punë. S'ka vullnet edhe zell për punë. Edhe zakonisht këta njerëz janë jo produktiv. Çka do të thotë jo produktiv? Të ne thuin s'ka hajër pi atij. Në me thonë, ki jo produktivitet i tyre shihet në disa aspekte. E parë është se nuk është produktiv për vetën e vetë. Pra sën i bën hall vetës vetë, pika e parë. Po ashtu për familjen e vetë, për të afërmit e vetë, po ashtu nuk është i hajrit edhe nuk është produktiv për komunitetin përgjithësi. Mos flasim ne tjetë produktiv për umetin përgjithësi, për ne si musliman përgjithësi. Pra bërja e gjunoheve, apo të gjiturit në gjunohe, i konë këta cilësi. Pra nuk e fillimisht, nuk është i hajri për veten e vetë, për familjen e ti, e qka pret ti, ne të kemi dobi në islam, diçka prej ati, në qofë saj fillimisht për veten e vetë së është i hajri. Si mund të presëm ne, që ajë tjetë i hajri për komunitetin përgjithësi. Po ashtu, pra veprimi i adhurimeve dhe veprave të mira ka efektet e saja pozitive. Namazi ka efektet e saj, efektet e veta pozitive, agjerimi i Ramazanit ka efektet pozitive, shkuarja në haqi ka efektet pozitive, dhënja sadaka i ka efektet pozitive. Po ashtu edhe bërja e gjunaheve edhe mëkateve ka në efektet e saja negative. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma asabakum min musibatin, thabi ma kesebet e idikum, o e afon këthir, dhe qka ju ka godit juve prej musibeteve, prej fatkecive, është prej duarve tuja, o e afon këthir, dhe Allahu shumë falë. Pra Allah s'ma në ta'ala, nuk në dënon neve për se cilin gabim të cilin ne e bëjmë. Por Allah s'ma në ta'ala shumë falë, mirë po ndo njëherë edhe në dënon neve për gabimet të cilët ne e bëjmë. Dhe sa fatkeci ma e madhe, pre gjitha është që njeriu të goditet me vrashdësi të zemrës. Pra si ta vërtetosh ti se e ke zemrën e vrasht. Pra për ta vërtetu se ti e ke zemrën e vrasht, do t'i përmendim ne vetëm disa gjëra me cilën se cili prej neve ka mundësi që ta analizoj në brendin e vetë edhe ta sheh sa e ka zemrën e shëndosh, apo ka nevoj që t'i bjere vetës vete mbas edhe të marë masa që të përmisohet. E para është se e ke zemrën e vrasht në qofë se nuk ndikohesh nga lezimi i Kur'anit.
Pra nëse nuk ndikosh nga lezimi i Kuranit, dije se e ke zemrën e vrasht. Pra nuk e përmendëm një gjatë të cilën ndoshta vuaj shumica e njerëzve. Ajo është se ka njerëz të cilët as nuk e qelin Kuranin asnjëherë. Pra në gjovë saj personi i cili e qelën Kuranin dhe e lexon, ka vrasin zemrën e vetë. Çka do thujmë për ata njerëz të cilët kur nuk e qelin Kuranin? Ndoshta e qelën Kuranin vetëm kur është muaj Ramazanit. Po ashtu, e ke zemrën e vrasht, në qofë se nuk ndikohesh nga ndëgjimi i lajmrimeve prekse, të cilat Allah s.w.t. në ka lajmru në edhe në Kuran. E ke zemrën e vrasht, nëse nuk ndikohesh nga meditimi rrethajete të cilat flasin për xhenetin edhe xhehenemin. E ke zemrën e vrasht, në qofë se ibadetet, adhurimet ti i ban me përtaci. E ke zemrën e vrasht, në qofë se namazin e ban me përtaci. E ke zemrën e vrasht, në qofë si je prej atyre njerëzve të cilët me zi presin për fundoj muaj Ramazanit. E ke zemrën e vrasht, në qofë se urren të japish një 5 dinar sa da ka. Edhe kështu e ke zemrën e vrasht. Po ashtu e ke zemrën e vrasht edhe në qofë se e urren dhënjen e zekatit. E urren dhënjen e sadakas. E ke zemrën e vrasht edhe në qofë se ke smir. Edhe ke urrejtje për ata të cilët e praktikojnë fenë Allah s.w.t. Thot Allah Abdullah ibn Abbasi, vepra e mirë ka ndriçim në fitiren e njeriu dhe dritë në zemër, edhe ka gjërësi në furnizim në risk, edhe ka forcë në trup. Bërje e mëkateve trashigon në nënçmim. Bërje e mëkateve trashigon në nënçmim, dërsa nga ana tjetër të kapurit për fejen, pa dyshim se trashigon krenari edhe mburje. Thot Allah s.w.t. Men kane juridu l'izzete, falillahi l'izzetu gjemia. Edhe kush e don krenarin, le ta di se ton krenaria i të konë Allah s.w.t. Edhe kapja për fejnë Allah s.w.t. trashëgon krenari. Edhe kapja për fejnë Allah s.w.t. për Kur'anin edhe për sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kapja për këta dy gjëra është krenari edhe mburje. Ishte një dua të cilët e banin të devotshmit e hershëm dhe thonin, o Allah, në bën krenar me bindjen ndajteje dhe mos në nënshmo me gjunahin ndajteje. Po ashtu, bërja e gjunaheve e zhduk dal nga dal gjelozin për feje. Në qëfë se një njeri bën mëkatet vazhdueshme, dal nga dal zbehet ajo gjelozia të cilën njeriu e ka në zemrën e vetë. Pra ishte me dëvërtet, ishte në mesin tonë, ishte në populatën tonë edhe ju, shumica juve janë dëshmitar për një gjatë tilë. E shohim se jenë shpi, në shpinë tonë dhe ose jemi safirë dikuntë. Shikohen në për televizorat tonë, shikohen serialet ndryshme amorale turke, të cilet janë krejtë skandale familjare, të cilet i tërë muhabeti i atyre serialeve është muhabeti amoralitetit. Ka bozina, ka bon kështu, andajt, u bashku, nuk e di unë. Nuk e di qëfar devime ndryshme. E shohim se ka umë gjelozia të njerëzit. Ka umë gjelozia e familjarve tonë. Ishte më parë, njerëzit e mbanin dirigjusin e televizis në dorë. Kur niste diçka ndo një serial apo diçka. Mirë po tash, dirigjusin as mund të gjenjsh televizori. Pa marë parasish edhe në qofë se dalin skena në televizor të pahishme, amorale, as kush nuk tërprohet për atyre skenave. Është bani gjonë normale që jenë ato skena. Që jenë ato skena në prezencë të fmive, në prezencë të nanës, në prezencë të motrës, në prezencë të misafirve të largët. Pra këto jenë gjëra cilët është turpë. Kjo të regon se gjelozia është zbe në mesin e njerëzve tonë. Pra është zbe edhe atë në përmasat në dhaja. Pra krejt kjo është si rezultat i gjonaheve dëvazhdueshme. Po ashtu edhe pika e fundit, edhe pse nuk u përfundu ligjerata, përshka kë namazit, inshallah dëvazhdojmë në një ligjerat tjetër me të njëjtën temë, edhe si pike e fundit është se bërja e gjunaheve i jep njeriut edhe ja bën një jetë vështirë, ja vështirëson jetën.
Pra në përgjithsi njerëzit të cilët janë të larguar nga feja Allahut subhanahu wa taala nuk kanë jetë trahaçme. Nuk kanë jetë lumtur. Ndoshta kanë pasuri. Ndoshta në shikim të parë i sheh se kanë rehati ose se jetojnë një jetë luksoze. Mirë po, qetësia shpirtërore e cila Allahu subhanahu wa taala ka thonë se kjo është veçori vetëm e besimtarve, pa dyshim se kjo cilësi ka me mbet, ose kjo mirësi gjdo herë ka me mbet të besimtarët. Për atë, Allah subhanahu wa taala ka thonë një jetë në Kur'an, wa men a'rada an dhikri, fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Me të vërtet, ai i cili largohet prej fejes time, unë ati kam me i dhanë jetë të vështirë. Lusim Allah subhanahu wa taala që të na largoj prej mëkateve, dhe të na bëj prej atyre njerëzve të cilve u lehtësohet bërja e veprat mira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.